fjalë për marveshje. Unë po e njësë nga një kënë vështrim tjetër, ndë lidhur edhe me pyqe e parë që e parashtruat oh, këndrejt Zëtë Sparitu. Uh, Jenë bo sëtë plët njështë e katër vite nga masakra e studimës e vështris dhe janë bi një qenë martirë të cilët janë ekzekutu brutalisht nga forcat ushtarake sërbe dhe që ditërisht sëtë koincidën me datën kur po bisedohet për një dakordancë të radhës mbi një dokument i cili um, kërkon që të identifikohen të gjithë ato viktima, të gjithë ato martirë të luftës, të identifikohen ma dje dhe kryrësit pse jo. Dhe uh, janë pletë 12 vite që nga marsi 2011-ës kur ka fillu dialogu me Sërbin, që Sërbia zurtare asë njëherë nuk e ka pranuar si një temë me rëndësi dhe me prioritet për të dhe në fundë pritjeve, dhimbjeve të të pagjeturve në Kosovë, e të cilët janë dikurëth një mjë Por, qëllimisht po e vëth teksin uh -huh. e kësaj date, sepse sot 24 vite kemi këtë masakrë, dhe sot 24 vite që po flasim, po të për të dhe nëzgjidhje, po të njëjtë stem, e që është një tem humane, por që uh -huh. fatke cishë në varët nga vullneti politikë. Tani, Uh, përsa i takon temës së dytë... Uh, po, në këtë rast, të ndërhy, uh, a do të miratuat pra deklarata për të bagjetorit? E do të jetë pra temë dhe sot e këti takimi? A mendoni që Serbia do të pranoj një gjëtë të tila, apo o qëfar? Në fakt, uh, jemi te përvonë për, për këtë temë, uh, që ditërisht dhe fatkecisht është faktori njeria i cili për nga vullneti i politik vendos të jep apo jo zgjidhe kësaj teme, e që ka të bëj po ashtu me, uh, me njerëzit të cilët i mungojnë Kosovës, dhe me gjitha ato masakrat që ka ndonë në Kosovë dhe po edhe vetë dhe iksin të data që po koincidën pikrisht me dokumentin e bërë publik që do të pranohet nga dy paltë dhe në këtë ras nga Serbia zurtare për të mundësu që të i për të zhjidhje... Pra me dojnë se Serbia do të apranjoj një gjëtë të tjilë? Në fakt, shqeqani, pak, pak orë më parë, Parlamenti Sërb ka ratifikuar tre dokumente që dalin nga takimi i nëntorit në Berlin, pra nga procesi Berlinit, dhe këto ratifikimit atyre tre dokumenteve me rëndësi, që ne kemi kry si ratifikim, pra kemi përmbush dhe të rimin ton, tani një kam bitë vetë në Bosnia për ta bërë një gjëtil, po bëhen po në të një të ndit, kur po pretendohet që në Bruxelles do të ketë nga dishmëri dhe vullnet politik për t'i dhe në këthes kësaj qështje. Unë mendoj që Serbia zyrtare akoma nuk është gati për t'i dhe në këthes historike temave të cilat janë me rëndësi si fëqinjë dhe temave të cilat janë me rëndësi edhe për integrim rajonal dhe europian. Nuk du të harruar që qështja njohjes me Serbin ka qene përmendur edhe në e, 4 shtator të viti 2020, në zyre në valik, prezidenti Trump atëherë e trumbetoj iden që do të ketë një zgjidhje në dërmjet shteteve dhe do të ketë një njohje në dërmjet tyre, por ja që që atëherë dhe sot që po flasim nuk ka levizje të tilë, ma dje ka patur zori, edhe pretendime për blokat. Profesore, një njohje të heshtor. A, a është dhe kjo a qëtë edhe kjo njohje e heshtor? Nëse u kujtojtë të prej kohë që kam përmendë, Uh, që gjdo loj propozimi që mund vije kundrejtë sërbisë zhurtare okay. nuk dhe të kërko dhe nuk dhe të insistohet të bërë radisë zhurtar që të ketë një njohje formale, ashtu qëfar e një doktrina ndërkomtare, ashtu qëfar e një drejtë ndërkomtare okay. publike, por ajo qëfar mund tjetë e pranuar dhe prapo e theksoj